Pas lajmit për hapjen e kufirit mes Shqipërisë dhe Greqisë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ishte takuar me homologun e tij në Athinë Kostas Bakojanis. Kryebashkiaku Velia i shprehu bindjen se marrëdhëniet mes dy vendeve janë më të mira se ç'ishin dje, teksa shton se nesër do të jenë akoma më të mira se ç'janë sot. Biseda e tyre u fokusua në bashkëpunimin ndërmjet dy kryeqyteteve për të nxitur më tej zhvillimin në fusha të ndryshme. Propozimet që patëm sot për të bashkëpunuar në turizëm, për të bashkëpunuar tek rinia, tek teknologjia, për të bashkëpunuar edhe në çështjet sociale, sidomos teksa ne ngrihemi nga pandemia, po me shumë probleme sociale, me njerëz që mund të kenë humbur punën, me njerëz që kanë pasur dhunë familje, me njerëz që mund të kenë humbur banesën, janë agendat përbashkëta, kështu që mezi presim të mësojmë nga njëri tjetri, po sidomos me një fokus tek rinia, tek e ardhmja. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Athinës, Bakojanis, tha se vëren se Tirana po transformohet ditë ditës me hapa të shpejtë. Në Athinë kemi një prezencë të madhe të diasporës shqiptare, të emigrantëve shqiptar aty që përbëjnë një pjesë përbërëse të jetës së qytetit tonë. Ne kemi detyrimin të ecim përpara me guxim dhe vendosmëri, jo në teori, jo me fjalë por me vepra. Të bashkëpunojmë me të njëjtin vrull me të cilin shoh se si transformohet qyteti i Tiranës, me të njëjtin vrull që edhe ne dëshirojmë që ta transformojmë qytetin e Athinës dhe tani kemi rastin të bashkojmë forcat. Bakojanis ftoi Veliajin të vizitojë Athinën. Velia i dhuroi çelësin e Tiranës, ndërsa Bakojanis perëndeshën e Athinas, simboli dijes dhe mençurisë në shenjë mirënjohjeje.